Në prag të bisedimeve Prishtinë nesër e vizitojmë Palmer e Lajçak, shihet se unifikimi BE-s dhe SHBA-ve për fazën finale të dialogut. Kanë kaluar 8 muaj nga dita arrestimit, familjarët të akuzuarve në Hagë nuk i kanë parë të afërmit e tyre, komunikojnë vetëm telefon. Vdekja e dy fëmijëve, vëlla e motër në Kolovic, po heshtet nga drejtësia. Nga viti 2016, asnjë seancë nuk është mbajtur. Situata me pandemin po përmirësohet, epidemiologët u bëjnë thirrjet qytetarëve të moshuar që të vaksinohen. Vazhdojmë me edicionin e zgjeruar të lajmeve. Emisari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për Ballkanin Perëndimor Matthew Palmer e i dërguari i Bashkimit Evropian për Dialogun Kosov-Serbi Miroslav Lajçak me 31 maj e 1 qershor do të qëndrojnë në Kosovë. Gjatë dy ditëve të ardhshme ata do të takohen me gjithë udhëheqësit institucional e përfaqësuesit e misioneve ndërkombëtare, derisa kjo vizitë të zhvillohet në vigjilje të rinisjes së Dialogut Kosov-Serbi. Analiste, profesor të marrëdhënieve ndërkombëtare konsiderojnë të rëndësishëm unifikimin e SHBA-s dhe BE-s për çështjen e dialogut. E hëna dhe e marta do t'jen ditët kur në Prishtinë do të qëndrojnë figurat të rëndësishme të Amerikës dhe Bashkimit Evropian. Matthew Palmer e Miroslav Lajçak do t'a vizitojnë Kosovën, pak ditë para rinisjes së dialogut Prishtinë-Beograd në Bruxelles. Emisari Amerikan për Ballkanin dhe ai i BE-s për dialogun pritet të kenë takime me të gjithë liderët institucional në Kosovë e me disa përfaqësues të misioneve diplomatike. Kjo pasi është muaj i qershor i cili pritet të sjellë një takim të parë kokë më kokë ndërmjet kryeministrit të Kosovës dhe presidentit të Serbisë. Për analistin Gjevdet Pozhari është e rëndësishme të ketë unifikim SHBA-BE për dialogun. Ata vizitojnë shtetin më të izoluar në Evropë dhe besoj që do të kihen parasysh edhe kërkesat e këtij shteti në raport me Serbinë dhe jo të vazhdohet pafundësisht dialogu me mendësinë e kompromiseve të dhëmshme që do duhet i bënte, supozohet i bënte Kosova. Profesori marrëdhënieve ndërkombëtare Dritro Arifi shprehet se kjo vizitë jep sinjale se dialogu po intensifikohet. Vet ardhja e SHBA-s e determinon në formulyre fuqinë që ja e BE-s, por edhe SHBA-ve, sepse SHBA-ja realisht është interesuar që të zgjidhë komplet çështjen e Ballkanit. Dhe ata mendojnë që duke e zgjidhur problemin Kosovë-Serbi, i gjithë Ballkani do të relaksohet. Ditë më parë u publikua edhe një raport që u tha se është i Këshillit të Bashkimit Evropian, e sipas të cilit një marrëveshje finale Kosovë-Serbi mund të arrihet gjatë këtij viti. Por sa është e mundshme të ndodhë një gjë e tillë? Nëse kjo do të arrijet kësaj radhe ose jo, varet më tepër edhe prej vullnetit të palës sërbe, se sa është e gatshme të ballafaqohet me të kaluarën e saj, dhe se sa është e gatshme ajo që të përshtatet në konturat e një dialogu ku palët dialogojnë, mirë po nuk dialogohet gjithmonë me kërkesën që pala tjetër dëmtohet. Në fund të ditës, nëse kemi një unifikim të qëndrimit, SHBA dhe BE, besoj që dialogu mund të përfundoj më shpesh se sot që ne mund të parashohim. Vizita e Palmer e Lajçak vjen pak ditë pas një darkje të liderëve të Ballkanit Perëndimor në Bruxelles, kurse muaji i qershor është vlerësuar si periudhë kur do të rifiloj zyrtarisht dialogu Kosovë-Serbi e që pritet të ketë takim me Salbin Kurtit e Aleksandr Vučićit. Në prag të rinisjes së negociatave Kosovë-Serbi, shqiptarët e Luginës së Preshevës kërkojnë që çështja e tyre të shkojë në korrelacion me çështjen e serbëve në veri të Kosovës. Madje liderët në Luginë thonë se brenda mundësive edhe njëri nga përfaqësuesit e Luginës të jetë pjesë e delegacionit kosovar. Të ndjekim kronikën e gazetarit Bakir Xhepi. Përfaqësuesit politik dhe institucional të Luginës së Preshevës kërkojnë reciprocitetin si element të dialogut Kosovë-Serbi në mënyrë që të drejtet e shqiptarëve në këtë rajon të avancohen reciprokisht me ato të serbëve në Republikën e Kosovës. Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare Ragvi Mustafa nuk e quan domosdoshmëri pjesëmarrjen fizike të ndonjë përfaqësuesi të Luginës së Preshevës në dialog, por ai thot se shqiptarët e Luginës duhet të jenë pjesë e dialogut. Do t'ja besojmë përfundimisht gjithë autoritetit qendror të Republikës së Kosovës në krye me kryeministrin Kurti që të merren dhe me zgjidhjen e problemeve shqiptarëve në Preshevë, në Medvedje, lloj si që
Autoritetet qendrore të Beogradit po merren me zgjidhjen e problemeve të sërbëve në Kosovë. I pari kuvendit në Preshev, Sami Saliu, ka kërkuar nga Kryeministri Republikës së Kosovës që të mbaj premtimin për arritjen e reciprocitetit në këtë dialog të domosdoshëm mes dy shteteve tashmë. Me qenë se qeveria Kurti, konkretisht Kurti, ma shumë se kushdo tjetër ka proklamuar reciprocitetin, ajo që farë presim dhe jemi optimist që do t'i rrijë fjalës është që Shqiptarët e Luginës Preshevës kërkojnë reciprocitet. E gazetari Isuf Mehmetin mendon se reciprociteti me të drejtet e serbëve në Kosovë do të ishte një ndër modelet më të mira të jetësimit të drejtave të shqiptarëve në Preshev me Dvegje Bujonoc. Kërkesa e shqiptarëve të Luginës Preshevës është e drejtë dhe është kërkesë minimale, ku e dim se deri tani Serbia e shqiptarët e Luginës Preshevës i ka trajtuar si qytetarë të dorës së dytë. Avancimi të drejtave të shqiptarëve në Luginë të Preshevës nga Serbia shpresohet përmes formës së dialogut. Brenda kësaj vere do të mbahet mbledhja e dy qeverive të Kosovës dhe asaj të Maqedonisë së Veriut dhe për këtë po punojnë zyrtarët brenda dy qeverive. Kështu deklaroi zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Fatmir Bytyqi, i cili gjithashtu i ka dhënë mbështetje të plot nismës rajonale ndërmjet Kosovës, Shqipërisë, Bosnjës dhe Hercegovinës, Maqedonisë së Veriut, Malit Zi dhe Serbisë. Mbledhja përbashkët e qeverisë së Kosovës dhe asaj të Maqedonisë së Veriut pritet të mbahet këtë verë. Për këtë mbledhje po kërkohet të ketë përgatitje të mirë dhe agjend të qartë nga të dy qeveritë. Zëvendës kryeministri i Maqedonisë së Veriut Fatmir Bytyqi thotë se përmes kësaj mbledhje duhet të dëshmohet bashkëpunimi rajonal. Ajo çfarë unë pres është edhe një herë të tregojmë se bashkëpunimi rajonal është kyç, jo vetëm për të operu si që ka qenë më parë, për në periudën post-Covid, bashkëpunimi rajonal do tjetë kryesor për rrimëkëmbjen ekonomike të vendeve të Ballkanit Perëndimor. Sa i përket dialogut, thotë se për krahin, dialogun Kosovë-Serbi duke respektuar interesat e të dy palve. Duke respektuar gjithashtu interesin e çdo pale dhe gjetjen e zgjidhjes përbashkët. Mendojmë se vetëm nëpërmjet bisedimit mund të arrihet dhe të tejkalohen çdo vështirësi. Bytyqi ka përshëndetur nismen për lidhjen e marrëveshjes ndërkombëtare me Shqipërinë, Bosnjë-Hercegovinën, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi dhe Serbinë, duke thënë se ky vendim dëshmon se vendet e Ballkanit Perëndimor janë më të pjekura se vendet e Bashkimit Evropian. Është vendim i shekullit 21. Është i lidhur me katër liritë e Bashkimit Evropian. Lëvizja e lirë e qytetarëve është një prej lirive që duhet të gjithë ta synojmë. Zëvendës kryeministri Bytyqi thotë se për një ekonomi të qëndrueshme duhet të ketë stabilitet politik dhe ekonomik. Edhe më shumë se 8 muaj pas arrestimit të krerëve të UÇK-s që po akuzohen në gjykatën speciale, nuk kanë patur mundësi të vizitohen nga familjarët e tyre. Kjo është thënë se po bëhet për shkak të masave të Holandës ndaj pandemisë COVID-19. Megjithatë, familjarët po presin që vizita të lejohen nga muaji korrik, edhe pse një gjë e tillë nuk është e konfirmuar. Edhe avokatët në Kosovë kërkojnë që specialja të gjejë një zgjidhje për t'i lejuar vizitat familjare. Të vetme në formë të komunikimit vazhdojnë ta kenë videolidhjen dhe me telefon. Kështu, për muaj me radhë, i shkrerët e UÇK-s që po akuzohen nga gjykata speciale nuk kanë mundur t'i takojnë familjarët e tyre. Kjo pasi vizitat kanë qenë të ndaluara me arsyetimin e masave ndaj pandemisë. Megjithatë, familjarët po shpresojnë që me vaksinimin e të akuzuarve në Hagë të mundësohen takimet. I biri i Hysni Gucatit thotë se po shpresojnë që takimet me prindin t'u alejojnë pas muajit korrik. Po besojmë që mas prej korrikut ose mas muajit korrik me pas vizita, me shku me u taku fizikisht me to. Kemë pas një ema dërgumë prej qendrët para burgimit që ko mësim do shto prej korrikis, po ju dishka përfundimtore ose dishka zvirtore kështu konkrete. Po vështirë ka qenë shumë se jam botet muaj kur dikush nuk e takon babën e vetë, prindin e vetë, gjyshën apo bashkëshortin, është shumë e shirë. Kërkesën për lejem të vizitave e patën edhe avokatët e Hysni Gucatit e Nasim Haradinajt në seancën e fundit. E një gjë të tillë po e kërkon edhe avokati Taulant Hodaj, i cili shprehet se kjo është një drejtë e garantuar. E kemi parasysh që situata Covidit dhe janë kufizuar shumë
rastet e vizitave, por mendoj që tani kjo është e kaluar dhe me një protokoll shtesë do të duhej gjykata speciale të ofrojë mundësi që të vizitohen nga familjarët e ti mundësoj të akuzuarve të vizitohen nga familjarët e tyre sepse nuk ka më arsye hetimeve. Se kur mund të lejohen vizitat, nuk e kanë konfirmuar nga dhomat e specializuara, të cilët vetëm janë shprehur se masat e tilla rishqyrtohen në vazhdimësi, varësisht nga situata me pandeminë COVID-19. Presidentja e vendit Vjosa Osmani në përvjetorin e ndarjes nga jeta të Bau Biden ju bashkua për kujtimeve të familjes Biden për të. Osmani ka shkruar në Facebook se Bau shërbeu në Kosovë, larg familjes dhe vendit të tij për të ndihmuar shtetëndërtimin në Kosovë dhe funksionimin e sundimin e ligjit në vendin ton. Prandaj sot vendosëm lule pranë memorialit dedikuar atij në përkujtim të shërbimit të kryer prej tij për vendin ton, si dhe të gjithë atyre burrave e grave që qëndruan pranë nesh në kohë sfiduese duke i shërbyer paqes e shtetëndërtimit në Kosovë, ka shkruar ajo. Me rastin e 22 vjetorit të rënjës së heronjve Rasim Kiçina e Ragip Halilaj në Orllat të Drenasit, u zbulua plaka përkujtimore e heronjve. Përveç përfaqësuesve të komunës së Drenasit, i pranishëm në këtë ngjarje ishte edhe lideri i Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës dhe ish komandanti zonës së Dugaçinit, Ramush Haradinaj. E kom ndoshta jo let me fol para juve, po është një nder. Unë kom dëgju shumë fjallë vleshme për Rasim Kiçinin si luftar, si komandant, si e pror, e di e rrugën e jetës ti, edhe si ku se e shihni, a e u fliju pra ra në ditën e satme, pak dit para liris, edhe kjo është një dëshmi pra se zdo minut, zdo dit e luftës, ishme dhimje, ishme flijime, ish me gjak, me njerës tonë, edhe ne do të bëjmë kujdes me rujt lirin tonë, me forcu lirin tonë, edhe një kësisht e mos me liju askan, pa asniher askan, me në përkëm, ose me muhue, një sakrifis kas madhe, një luft kas genare, popri tonë. Lavdi, pra me për liri, faremderit shumë. Lavdi. Ndërka që kanë kaluar 5 vjet nga tragedia që kishte përfshirë familjen Mramori nga Kolovica e Prishtinës dhe që nga ajo dit askush nuk ka dalë para drejtësis për vdekjen e dy fëmijëve që kishin rënë në një grop të thellë të hapur nga kompanitë ndërtimit. Familja kritikon komunën e Prishtinës që sipas tyre kanë bashkëpunuar me kompaninë e cila kishte lënë gropën të hapur. Ndërsa avokati i familjes thot se sistemi i drejtësisë ka dështuar në këtë rast pasi që nga viti 2016 nuk është thirr as edhe një seancë. Fotografitë e tyre i mbajnë në muret e shtëpisë. Në mes të dy fëmijëve, të cilët humbën jetën në mënyrë tragjike, kanë vendosur lule e drita që të ndriçojnë fytyrat e tyre. Por prindrit e të ndjerëve, të cilët çdo ditë që del dielli nga dritaret e shtëpisë, e shohin vendin ku Florenta dhe Florenti humbën jetën. Fëmijët 5 vjet më parë kishin rënë në grup të thellë të hapur ilegalisht nga kompanitë të cilat po punonin në lagjën Kolovicë. Tragedia që kishte kaluar për tej kufijve të vendit është heshtur nga viti 2016 nga të gjitha institucionet që e bën edhe më të rënd gjendjen e familjarëve. Nuk e bo kur gjë, as në kanë thirë, as një seancë. Nuk në kanë thirë heq. Së di as laundën, nëse di mas laundën, kështë e ka. Kur gjë së bo heq. Ska morë përgjithësi, as aje kompanija, as kur kështë heq. Mramori thot se që kur ka ndodhur rasti në vitin 2016, as komuna e Prishtinës e as kompanitë të cilat kanë punuar aty nuk i kanë kontaktuar, andaj rastin si pasoj e kanë heshtur të gjitha institucionet të cilat kanë qenë shkak i tragjedisë. Se sistemi i drejtësis ka dështuar në këtë rast, e thot avokati i familjes Skender Musa. Deri në këto momente, as një veprim nuk ndërmohet, të pak të neve si përfaqësues si palës së dëmtuar, prokuria shtetit nuk na ka informuar për asnjë veprim që ka ndërmarr lidhur me këtë çështje, sa i përket çështjes penale. Gjithashtu edhe departamenti i përgjithshëm divizionit civil, ku ekziston padia për dëmshpërblim, ende nuk ka caktuar seancë dhe nuk është ndërmarr asnjë veprim procedural.
Askush nuk ka informuar mbi këtë lënd që nga viti 2016, ma djetë të ngritura janë 6 kalzime penale e 6 pal të akuzuara, por as edhe një seancë nuk është tirur e askush nuk është dënuar për rastin. RTK ka provuar të marë përgjigje nga Prokuroria Komuna e Prishtinës e kompanit, por as njëra nuk ja përgjigjur. Balli kombëtar në Kongresin e 7 të partisë ka rizgjedhur Selman Berishën kryetar të partisë e në këtë mbledhje Berisha tha se bashkimi kombëtar mbetet kauza fundamentale e partisë. Balli kombëtar me shumicë votash i ka dhënë edhe një mandat 4 vjeçar kryetarit aktual Selman Berisha, i cili para të pranishmeve në kuvendin e partisë tha se për ballin kombëtar bashkimi i shqiptarëve mbetet një kauzë fundamentale. Ne si ball kombëtar kemi ecë, kemi vepru drejt shtigjel të reja, drejt hapjes së Pandorës rreth bashkimit kombëtar, sepse ne kemi në program edhe në statut, po kemi edhe në KQZ bashkimin e gjitha trevave etnike shqiptare, si Ilirinë atje, si Qamërinë, po ashtu shqiptarët deri te Molla Kuqe, Medvegjen, Bujanosin e gjitha trevat etnike shqiptare. Kryetari sapo zgjedhur tha se balli kombëtar do të marrë pjesë në zgjedhjet lokale të këtij viti. E kandidati për kryetar të Podujevës nga radhët e AK-s Besnik Tahiri prezentoi konceptin City to City Cooperation dhe kandidatën e ardhshme për asamble komunale Lirie Hoti. Kjo kandidate sipas Tahirit është tregim suksesi jo vetëm për komunën e Podujevës, por për gjithë vendin dhe më gjërë. Ndërka që aktivitet politik ka patur edhe në Gjilan, atje në një kuvend të forumit të rinis, kryetari të rinve është të zgjedhur Gentrit Murseli. Nën kryetari i LDK-s njërë është kryetari Degës në Gjilan Lutfi Haziri, tha se shkollimi, rritja dhe angazhimi të rinve në partin e frymës Rugoviane do t'i bëj ata më të durueshëm që të bëjnë kompromise, të mësojnë e të debatojnë. Naim Ismaili do tjetë për sëri kandidati Partisë Demokratike të Kosovës për kryetar të shtimës në zgjedhjet lokale që do të mbahen në tetor të këti viti. Këtë lajme bëri të ditur kryetari kësaj partije Enver Hoxhaj, i cili tha se në udhëheqjen e PDK-s, shtimi është vlerësuar si një ndër komunat me performancën më të mirë në Kosovë. Kandidat nga Partia Demokratike e Kosovës në komunën e shtimës do të jetë po kryetari i tanishëm Naim Ismaili. Kështu bëri të ditur gjatë ditës së diel në një konferencë për medje, kryetari i PDK-s Enver Hoxhaj. Mendoj që janë rezultate konkrete, të prekshme dhe janë rezultate të cilat e kanë vulën e Naim Ismailit dhe të cilat e kanë vulën e Partisë Demokratike të Kosovës. Hoxhaj ka kërkuar nga qytetarët që të ndëshkohen me vota, mohuesit e lirisë e pavarësisë, kurse Naim Ismaili këtë kandidaturë më shumë e merr si përgjegjësi. Do të jem ata të cilët do të bëjmë një fushatë, ta quaj shumë moderne, civilizuese, duke spikat vlerat që i kemi dhe synimet që dëshirojmë të arrijmë për mandatin tjetër qeverisë. Hoxhaj ka rikujtuar se në udhëheqjen e PDK-s, shtimja është vlerësuar si një ndër komunat me performancën më të mirë në Kosovë, nga institucionet qendrore në bashkëpunim me ambasadat e huaja. Eselim Pacolli do të jetë kandidati i AKR-s për kryetar të komunës së Prishtinës në zgjedhjet lokale të tetorit që do të mbahen në Kosovë. Kandidaturën e tij e ka zyrtarizuar kryetari i subjektit politik Bexhet Pacolli nëpërmjet një postimi në llogarinë e tij zyrtare në Facebook. Siç deklaron Pacolli, nën kryetari aktual i komunës së Prishtinës ka arritur të dëshmojë veten në menaxhimin e kësaj komune. Ndrojmë temë të informacioneve. Në 24 orët e fundit në Kosovë nuk është raportuar asnjë viktim si pasojë virusit SARS-CoV-2, ndërsa janë regjistruar 23 raste të reja të infektuara me këtë virus. Derisa procesi i vaksinimit po vazhdon te grup moshat 65 deri 79 vjeç, drejtori i klinikës infektive thot se vaksinimi masiv i popullsisë deri në shtator do të ndikon në kthimin e normalitetit. Nga qendra e vaksinimit thon se numri i të vaksinuarve ka shkuar në mbi 64.000 qytetarë. Situata me COVID-19 po shkon drejt përmirësimit.
Drejtori i klinikës infektive thot se vaksinimi masiv i popullsisë do të krijojë parakushte që Kosova ta ketë nën kontroll pandeminë. Vaksina është mjeti kryesor për parandalimin dhe futjen në kontroll të COVID-19, prandaj do mund një bëj apel të gjithë qytetarëve, të cilët do mund prej moshës 18 vjeçare të marrin vaksinat, me qëllim që marrja vaksinimi sa më i madh qytetarëve, krijon mundësi që ne me fut në kontroll pandeminë COVID-19. Të vaksinuarit nuk kanë pasur ndonjë komplikim sipas Izet Sadikut, përveç ankesa të zakonshme me temperaturë apo dhimbje muskulore për pak ditë. Në qendrën e vaksinimit në sallën një tetori në Prishtinë po vazhdon vaksinimi me termine për grup moshën mbi 65 vjeç me fluks më të vogël. Sot deri në mesditë u vaksinuan gjithsej 100 persona, ndërsa në nivel vendi vetëm 800. Thënë të vërtetën, gjithë sot ishte në rënje, edhe përkundër terminëve dhe konfirmimeve që e kemi marrë nga qytetarët që do jenë për të vaksinuar. Ne dim numrin se sa janë të telefonuar dhe sa janë të konfirmuar, por aktualisht nuk ka korespondu konfirmimi nga anë atyre në raport me ardhin e tyre. Kosova para dy ditësh ka nënshkruar kontratën me Pfizer dhe deri në fund të vitit pritet të arrijë 1.2 milion doza të kësaj vaksine. Aktualisht po vazhdon faza e dytë e imunizimit, ku janë duke u vaksinuar grup mosha 65 deri në 79 vjeç. Vazhdojnë problemet dhe vështërësit sociale. Banorët e fshatit Brejnë të Podujevës janë hall me shtyllat elektrike. Ata thonë se rrjeti i dobët dhe mungesa e rrymës kanë ndikuar që shumë banor edhe të zhvendosen nga fshati. Në Kec thonë se kjo kompani ka trashëguar këtë gjendje, por që e ka në prioritet ndrimin e rrjetit. Në këtë mënyrë po mbahen shtyllat elektrike në fshatin Brejnë të Podujevës. Kjo, si pas 67 vjeçarit Halit Islami, po përbën rrezik për banoret pasi shtyllat janë të stërvjetruara. Na pasun orti kemi gjithë, na fshator, dhe shpa posë po si gjithë. Tu ja të fej, i kemi si shtyllat, po kështë në qukurta. Pra ndek, pra ta të orti, kemi gjithë shtyllat e reja, betonit, bile, ka e nërshua shtyllat. Dytri herë në zhuk të, këna nëjtë ka një jo farrim. Banore thonë se në munges të rjetit elektrik, po dytyrohen të shpërngullen. Ka që shumë jë ndalë, po me pasë rrimën dheri në të shpjet, aty ku kanë pasë shpjet, edhe ishin këthyë. Veç për një 10 vetë, unë e di që e kishin marua shpjet edhe ishin këthyë. Rjetit është i stërvjetërum, do më në rjetit ka ardhë, kanë vitet e 70, mo prej atëherë asgjë në tonë nuk është investu. Banderat kanë fillu më kolë. Në përgjigje me shkrim, Viktor Buzhala nga Kec thot se komuna Podujevës është një nga përfituesit më të mëdha ku Kec ka investuar në 10 projekte, duke përfshirë edhe këtë zonë të Brejnës, por që për një kohë kaq të shkurtër ka qenë e pamundur të ndërrohet komplet rjeti. Kec thot se do të vazhdohet edhe me tutje me investime në këtë rajon. E mbi 150 banor të fshatrave Doblibar, Bërdosan dhe Vranisht të Gjakovës përmes një peticioni po kërkojnë përfundimin e komasacionit të tokave të tyre i nisur 35 vjet më parë. Si rjedhoje kësaj, asnjë banor i këtyre fshatrave nuk mund të rregulloj dokumentacionin mbi pronën e vet. Mbi 150 banor të fshatrave Doblibare, Bërdosan dhe Vranisht të Gjakovës tashmë kanë hedhur në nënshkrimet e tyre në peticionin përmes të cilit kërkojnë që me urgjencë të zgjidhen disa probleme jetike, siç thonë ata, të komunitetit. Ata thonë se problemi kryesor është mosprofundimi i komasacionit të tokave i nisur 35 vjet më parë. Si rrjedhoi, asnjë banor i këtyre fshatrave nuk mund të rregulloj dokumentacionin mbi pronën e tyre. Me 1985 ka filluar procesi, para mendoni ka njerëz që ju kanë vdek edhe gjyshi, baba, gjenerata tret dhe nuk kanë mundësi të afërmit i kanë shpërndam në përbot në qofë se dikush dënë me boni për këthim. Absolutisht është e pa mundur. Nuk mundet me boni ndërtim, sepse nuk ka pronë në emër në ti. Ky peticion ju ka drejtue edhe Ministrisë Bujqësis, edhe Kryministrisë, edhe të kryetarit komunës, edhe drejtorisë shërbime publike, drejtorisë bujqësisë, dhe do të vazhdohet deri sa të realizohet kjo çështje. E në anën tjetër, Gjevalin Nikol Biba, zyrtar komunal në Gjakov, thot se komuna disa herë është drejtuar Ministrisë së Bujqësisë lidhur me këtë problem, por se përveç premtimeve të vazhdueshme, problemi nuk është zgjidhur.
Realisht ne kemi formuar komisionin për kompensacion, kryetari i komunës, unë e kam kryesuar atë komision. Ajo që është sfidë është se Ministria e Bujqësisë nuk ka zgjedhur një operator ekonomik që marrë me vazhdu punën e kompensacionit, që më bërë rregullimin atë në pronave. Do thotë puna me një fjalë është pezullu, edhe me formimin e këtij komisioni asnjë hap nuk ndërmarr përkundër kërkesave të vazhdueshme që u bën nga komisionet e mëparshme, po edhe ky komision që të fillohet me rregullimin e aty në tokave, do thotë me kompensacion. Mirë, po problemet e këtij lokaliteti nuk përfundojnë këtu. Banorët po ankohen për mos përfundimin e rrugëve lokale, cilësinë e dobët të punimeve dhe mos trajtimin e ujërave të zeza. Probleme tjera kemi çështjen e kanalizime këtu, në kanalizime të po thuaj që kanë pjesë dërmuese fshat kanalizim, po kanë ujë të zeza hudhën në lum, lumen bes. Kjo pjesë e shihet se sa shtëpia na thon tjetër po shihet prej këtu në drojve, po ka edhe shtëpi 6 shtëpi, 7 shtëpi në anën thon tjetër. Që është shtrumë në zhavor, por nuk është shtrumë asfalt. Mandum një marrëveshje për vazhdimin e financimit me fondet të Ministrisë së Infrastrukturës. Nëse qeveria aktuale ka planifikuar si vjet vazhdimin e projektit të rrugëve ndublibare, atëherë jemi në rregull. Nëse jo, Kuvendi Komunal do të shiqoj mundësitë me rishikim të fondeve që ti vazhdoj punimet aty ku nga ngel. Banorët e këtij lokaliteti përmes peticionit të ngritur po ashtu kanë kërkuar edhe ndalimin e qarkullimit të kamionëve me zhavor përgjatë rrugës Vranic-Doblibare, rrugë e cila sipas tyre është duke u shkatruar akoma pa u përfunduar. Hallet e qytetarëve nuk ndalojnë këtu. Kalojmë tani në rajonin e Hasit. Atje një bletar është në hall me arinjt. Ramadan Totaj nga xhona i Hasit thotë se ariu po u sulmon kosherët e tij, ndërsa ka kërkuar ndihmë edhe nga autoritetet lokale, por edhe nga shoqata e gjuetarve. Për holësit të tjera do të ndjekim kronikën vjuese. Bletarët e komunës së Prizrenit vitin e kaluar u përballën me shumë vështirësi përfshir pandeminë, por edhe kushtet e pafavorshme të motit që ndikuan në rendimentin e mjaltit. E këtë vit Ramadan Totaj nga fshati Gjonaj, derisa po bëi gati të fillonte vjeljen e mjaltit, kosheret e tij u sulmuan nga arinjt. Është një zhurë më dush këti ka arë një ushtim, dhe vreta që, mana e vreta që pashtë të rëmujnë, edhe u këtheva në shpi. Na ka hinë edhe një frikë të thamë drejten, fëmija, familjas, me zdo kusht të ndëshin djali, bili, shka përshkon tash, natë, shka përshkon. A i thot të jeti lidur shpirtërisht me bletarin qysh nga fëmiria, ndërsa shton se për rastet e shkatrimit të koshereve ka informuar edhe policinë, edhe dëmet janë të konsiderueshme. Lej shpenzimet, lej që e ato e në bon, po unë të kalëzë drejt ma shumë bëmlimën kështu, shpirt njësht, e kum lije që ma fort bëmlimën. Me që e dinte se ariu të paktën një herë në javë sulmon të zgjojet e ti, Ramadani lajmëroj disa kolegë gjuetarë, por që nuk e ndimuan dot. Ja ku marrë kështu orarin, ja ku mësu që një javë po vjen. Pra mi lajmërova do shëqni këtu gjëtarve. Ata më thanë, valla, na dojmë lehen me pas, se i kam shok kështu që ja. Me pas lehen, tha bili, unë lehen spata. A i apelon të ki institucionet që të merren më seriozisht për të izoluar së paku ariun, e nëse a i mbrojt me liqë, do të duhej që të ndihmohej edhe nga institucionet për dëmet që ai po ju shkakton ban. Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra për këtë edicion të lajmeve. Ne ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë miru pafshim.